Po ju sjell dhe unë disa nga kujtimet e mia më të bukura, po sot po flasim për karrierën, për jetën personale ndonjëherë tjetër. Kjo foto është shkrepur në vitin 1995, kur unë kisha vetëm 15 vjeç atëherë, dhe këtu është bërë kjo foto në Elbasan, në teatrin Skampa, dhe unë aty jam nderuar me çmimin e parë princesha e maratonës së këngës, ku kompozitori Edmond Rapi, që është një kompozitor me të vërtet shumë i talentuar i qytetit Elbasanit, zbuloi talentin të unë. Unë atëherë isha në vitin e dytë shkollës mes me gjuhëve huaja, frëngjisht, dega frëngjisht, dhe kështu bëra, do me thënë, kështu fillova rrugën e muzikës me këngën Valsi Lumturisë të Vaçezelës. Edhe kështu... Kjo është piknisja e, edhe e muzikës, edhe e karrierës time. Ajo atje? Thënë. Ajo vajza atje e vogële dobët 15 vjeqe. Shpresoj që s'jam shëndoshur shumë me vite. Më thënë... Kalem... Ishe dhe ma bukur. Ua, ta zemrën. Resulis po ma bon qefin. Kalem të fotografia tjetër. E këtu është viti 99, e kënga magjike e para, jemi vlerësuar me çmimin e interpretimit, së bashku me Merian Gjatën, është një këngëtar shumë i talentuar, kemi pas një duet, dhe atëherë ka qenë kënga magjike live e para, dhe vërtet publiku na ka kthyer, juria na ka vlerësuar, ka qenë edhe e madhja, mos gaboj, ka qenë dhe Nexhmi e Pagarusha, natë juri edhe Vaçezela. Dhe u e thënë ka qenë vërtet shumë emocion i madh për mua që isha rritur me... Imagino të shi. Imagino. Faleminderit shumë. Jemi RTK, nëse e shikoni, RTK-ja jone dashur, viti 2004-2005, dhe Naima Bazi, së bashku me Mirien, që unë kam dy miqë fantastik dhe janë njerës që më kanë mirë pritur në hapat e mia të para në Kosovë, aty kam kënduar këngën Bini o Jutupana, që realisht Dasma, ka qenë një big hit edhe për mua. Hera e parë, dhe më thënë, ma ka dhënë mundësin Naima Bazi të këndoj kështu publikisht në Telebingo, në Mosgaboj, ka qenë spektakli Telebingo. Dhe dua të cek një gjë, që për mua Kosova ka qenë jo për arsye se shumë, më thonë, Rovena, pse ti ke ardhë në Kosovë, kështu... Unë thosha kam gjetë një dashuri aq të madhe te populli im në Kosovë, sa që sigurisht edhe në Shqipëri e ndjeja të gjë, po jam ndjerë vërtet si në shtëpinë time këtu, që në ditët e para që kam marrë. Dhe një periodë më duket më shumë ke qëndruar këtu se në... Besom, gjithmonë ndihem si në shtëpinë time, dhe kur më thotë dikush po më shumë jeton Kosovë, Rovena, se në Shqipëri, them për mua është njësoj, është tokë shqiptare, është janë njerëz shqiptarë. Ju bëjmë për vete dhe... Nuk ju lëmë të ikni. Do ta ma gjeni dhe një burë këtu edhe nuk i ki fare pasaj. Rovena, nuk di atë ka thonë dikush, mirë, po kur e shfaqë një dëshirë, në libero ajo të bëhet realitet. Ua, nuk i di a këtë gjo. E bajsh me shëndet. Faleminderit shumë. E, këtu ka qenë një nga si përmarje tona, pastaj që më lidhi nga muzika e led dhe zbavice dhe me muzikën populore. Është një si përmarje ime dhe familjes time në Durrës, ku Elisa, motra ime, ka menaxhuar, si që shonë aty është një skenë modeste, po kanë qenë shumë këngëtarë të ftuar, në Advent, Rovena Club është titulluar, dhe unë fillova aty, këndova dhe muzikë populore, gjitha trevave shqiptare, dhe kjo më lidhi pastaj dhe me dasmat, dhe me eventet, dhe me gjithçka tjetër që sot e përbën këtë Rovenën që jam këtu e ulur. Para jupe. Oke, falemderit shumë. Ndërko, ti përveç këtyre kujtimeve që ndave me ne, do të këndosh. Dhe do të këndosh pikrisht atë simbolikisht këngën Dasma. Dasma. Sa do që burrit nuk e ke gjetë akoma. Burrat kanë qenë të martuar. Shpresojmë të gjejmë beqarët, se ata të martuar... Ani, bëje një dasëm dhe bashkangjitja dhe burrat e martuar dhe skena për ty. Shpresoj të gjejmë, pastaj, po beqare dua, nuk e dua të martuar, mos kesh kuptime.